ne mendojmë kështu, me aq, a nuk e meritojmë si qeverisje legjitime ose legale, që të na së paku trajtoni me respektin që na i kena kushtimisht pe them, një mendim të kundërt në relacion me temën. Si me von, veri u barikadat, njërzit... zxedhjet, tash, a shkakton kjo per se në bindje në ju e Zoti Gjini, problem themelor në partneritet dhe komunikim në këtë rast me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, të kësoj qeverisje, në që si thot, po prit të ulemi me gjithë respektin që ju i një gjenit matë mlajnë bot, edhe jeni matë fortit bot, e së shtrenë heq, po të lutëm se pa, ku na jena dopt, pa juve Siena, pe Dina, po vishtë lutëm, në ndigjoni pak se na po mendojna që kjo zhjidhje juaj nuk po na krym punë. Blerim mikuim. Prandaj po dham, do të shkak duhet pse duhet me pos irnim edhe kosto prit një kur që po ta shpjegoj pse mund të gjitha qeveritë e Kosovës nuk kom qenë pjesë të gjitha qeverive, po e di sakt si me pas qenë aty. Të gjitha qeveritë e Kosovës në takime, qoftë me shtetet anëtare të Unionit Evropian, qoftë me shtetet e Bashkuara të Amerikës, këto çka po thu ti e kanë bërë gjithmonë. Por nuk e kanë pru punën me dalin media, edhe nuk e kanë pru punën me pas kosto, që po ta tregoj veç, po e kthej plakën mrapa. A u shty çështja targave? Po. A kemi barikada në veri? Po. A i kemi institucionet jashtë të mshelne? Po. A i kemi kretë që tu? Po barikada si kena përmeri zotit kurti. Si të më dëgju? Ta tregoj koston kur dalin prej studios. Nuk jetë më dëgju. Qajmë të dasht me thonu nështë kështu. Sikur t'ishin pajtu për atë 10 muaj ishin në fillim, kur ni prej këtyre ngjarjeve që kanë ndodhë ma vonë nuk kishin ndodhë. Apo më kupton që e më të thonë. Prap ki përfundu të e shty implementimin e marveshjes për targat, prap. Më thonë, kretë që ka kam ri me bo qeveria... Osh me shpërfaq fkyre në vërtet edhe instrumentalizimin e strukturat të ashtë që të politike. Që e më thonë, a o të pagu kosto Serbia për që o të ndodhë na? Po, kosto matë madhe se më të shpërfaq në kretë dynion. Ftyra e vërtet, edhe instrumentalizimi, bondave kriminale në veri, nuk ka. Blerim, kush ju ka mush vremenën juve që nuk e kanë ditë? Po, nuk, unë kërkush po dhe që se kanë ditë. Po, vetëm kanë menajgju konflikt të eshtur, latent. Rini që aty mos bën një problem, shuni se mirë është, kemi një lista sërbska, s'ko barikada, s'po bëhet problem, shuni se një dvegjë liu, na pju thujnë, a rini se asë, tash, diçka duke me livrit aty më morë me ty. Okej, kjo loj me fjallë, kur unë po të them, ka nisë me tabelat, por me implementu me njëherë, kemi përfundu të bo qëka nga kanë thonë, po ndërko ja kishtu vetës edhe një 5-6 probleme. Qëtojmë të ta thonën, matematikisht sakt jom të të folë. Ti më thu mu, po e kemi shpërfaq vuqicin. More, kjo nuk është nuk o serioze, blerim. Nuk o, edhe shihni kur t'hiqen barikadat, qëfar kosto kini me pagu. Po ju të regoj, nuk o kosto nuk hiqe të shteti Kosovës. Qasja sovraniste nuk është e vetëm kësaj qeverie. Ka pas edhe qeverima për para që janë mundue me të regue që... Unë nuk po them që zduhet me provu. Me provu për një gjithë limitin. Do me thonë, në fakt, kostoja me modhe ka qënë qeverisa Radinaj në kuën e tarifës e taksës. Cina ka qënë kostoja për Kosovën? Ne dim, qështja vizave për shamull është... Majerët ka qënë ajo. Për qështja vizave ka qënë kur nuk kam rinjë sa Mustafa mi... Jo, jo, për me hek tarifën. Adi, do me thonë që është... Për tarif ka pagu kosto veç Ramush Radinaj. Qa po duke tonë, duhet me konë gjendje me pagu e kosto. O mirë, letë bënë diska të mirë për Kosovën, Albini letë heket për qeverisë. Shumë thjeshtë o kjo punë. Po jo me bodi qka që kosto në paguim të na. Për toks, asni kosto nuk e ka pagu shteti Kosovës. Kur farë lojit? Jo, s'po thomë, veçëm për toks, s'po thomë edhe intervenimet në veri e kemi pagu.